Pas disa javësh punë intensive, diskutimesh dhe vlerësimesh të detajuara, juria profesioniste e ngritur nga RTS Korça e përbër nga personalitetet të sportit ka përmbyllur procesin e përzgjedhjes së më të mirëve të sportit për vitin 2025. Në këtë proces janë shqyrtuar 10 kandidatura nga disiplina të ndryshme sportive, duke analizuar me kujdes performancën, arritjen dhe kontributin e sportistëve, trajnerëve dhe ekipeve gjatë gjithë vitit 2025. Përzgjedhja është realizuar mbi një parim të qartë dhe transparent. Çdo antar i jurisë ka ushtruar të drejtën e tij me një vot, duke garantuar kështu një vendimarrje të drejtë për drejtë, të paanshme dhe plotësisht profesionale. Ky proces ka nxjerrë në pa jo vetëm emrat më të spikatur të sportit në qarkun Korç, por edhe nivelin në rritje të sportit vendas në prag të një viti historik për qytetin që do të mbajë titullin kryeqyteti evropian i sportit 2026. Tashmë gjithçka është gati për kulmin e këtij rrugtimi, mbrëmje nga lajmet të mirët e sportit 2025, një event që tashmë është kthyer në një traditë dhe një moment i rëndësishëm vlerësimi për komunitetin sportiv. Ceremonia do të zhvillohet në datën 20 shkurt në orën 18 në ambientet e teatrit Anton Zako Çajupi, ku pritet të mblidhen sportistë, trajnerë, drejtues institucionesh dhe dashamirës të sportit. Mbrëmja pritet të jetë e mbushur me emocione, surpriza dhe momente të veçanta ku në qendër do të jenë ata që me përkushtim dhe pasion kanë ngritur lart emrin e Korçës në sport. Në fund, duart trokitje do të takojnë kampionëve, atyre që kanë shkruar historinë e suksesit gjatë vitit 2025 dhe ata që vazhdojnë të frymëzojnë brezat e rinj.